Vet mo, po dihet. A boj me ditë ku është futbolli i femrave, zemra jeme? Po. Më fal që pinoj syzat, më fal. Jo, vetëm orë. Futbolli i femrave është që dy. Pe di që është në fushë, dikun, po ku? Jo. Më fal. Ne që 2 vite kemi ligën e femrave, e femrave, cila funksionon janë. Po ligën të nejtë të shpia gratë gjithë ditën e gatë për bani liga, mo bre po Jo, nderom, jo, do të me Po zotën. Jo, do të me përcjell edhe është liga e femrave, në mënyrë të organizuar, që organizohet nga Federata e Futbollit të Kosovës. E me kanë po lujnë ato me gratë e mëhallet që po dalin me lujta? Ja, janë vajza të reja, vetëm duhet të interesoheni më shumë. Vetëm bashira do të mi pos marsh, që kuptohet. Po pra. A din për shka po tham, se na femrat, se kur dim na me lujt me top o zemër, s'lun kërkur, zemra jeme. Ma mirë na i kena mësu krejt moshkëve me lujt me top, tash na për vete ku kena met na kërkun? Jo, në stadium ju kanë që edhe ju. Po, në stadium pe di, po nejse, veç vazhdoni ju, inshallah lojnat avancohen, futbolli femra s'pari. Është kënaqësi si mësuesi kur ti mëson nxënësit dhe nxënësit kur kanë sukses edhe ajo është një lloj kënaqësie. Unë ju uroj sukses sinqerisht, amo mi hek stupsat e top e ato ku të lujnë futboll, mi hek stupsat. Jo, Që ka mundësi? Kënaqësia më e madhe është e futbolli femra, po ç'a me bë? Ka ta mërmenja? Dhurata dhe Gresa, ishin kon futbolliste të mira. Vallai teshat Dhurata i paska bash për futboll. E? Dhurata të japi zemra eme një par kule? Edhe ty edhe Bleros një par kule, zemra me dal ma in ma shmek me dal njeri, shmek, shmek, shmek. Gresa garant nuk e ka pa nona vet kur ka dalë qështu se kish lanë me dalë kur njetë. Dhurata desh poshtë për miro me kom. E ajo desh nalt miro me kry trupit. A ka muzik? Ti fat më naj po dikur nga nga nga. A bon Fadil Vokrrin me përshëndet lutna. Bam se jo. Se e kom pas si dol në atë kohë për po atë të tretën, si e, a je mirë, si po ka, a po mje mu? A pe një Suzanën? Po zotën. Kush se një Suzanën? A din sa afera ti kena pas bashkë zemra jeme. Në atë kohë, ha? Me Fadil Vokrin, me Ronaldinho, në Kakan, krejta. Mos të zbulja. Nuk po don mu zbulu, jo veç ky zemra ime, po Maradona i pari o kanë që unë për vete kam pas lidhje me ta, me Maradonën, me Ronaldon, krejt këta e kanë mësu futbollin pri zemër, pi me, me e zemër, po ky s'po don mu çelë. A bon me ta bo një pyetje të lutna? Po si jo. O zot, a, a di fami shi që ka pas, që ka që ka pas kom për para. Krejt shoqet e mahallës o tranojshën Fadil Vokrri ta hongsha, komen ta hongsha, penalti! Kur e jep ke Fadili gol, Fadil Vokrri ta hongsha, topin e futbollit ta hongsha! O qëna Një, sinqerisht a bon me ta bo një pyetje, se për futboll kosovar kështu për meshkuj pe dim që e keni ba fet mo, po dihet. A boj me ditë ku është futbolli i femnave zemra jeme? Po... Më falë që pinoj syzat, më falë. Jo, jo, vetëm orë nënë. Futbolli i femnave që dy... Pe di që është në fushë, dikon po ku? Jo, jo. Më falë. Ne ke, që dy vite kemi po. ligën e femrave, e femrave që funksionon Dhe janë Po ligën të nejtë të shpia gratë gjithë ditën e gatë për bani liga, mo bre po jo, jo, zotën. Jo, do të me po zotën. Jo, jo, do të me përcjell edhe është liga e femnave në mënyrë të organizuar që organizohet nga Federata e Futbollit të Kosovës. E me kanë po lujnë ato me gratë me gratë e mahallës që po dalin me lujta? Jo, jo, janë janë vajza të reja, vetëm duhet të të interesoheni më shumë. Vetëm portiera do të mi pos mashkuj, kuptohet. Ko pra? A din për shka po, a din për shka po tham, se na femnat sikur dim na me lujt me top o zemër s'lun kërkush zemra eme. Ma mirë na i kena mësu krejt mashkujve me lujt me top, tash na për vete ku kena met na kërkun. Jo, jo, në stadium ju kanë çu edhe ju. Po po në stadium pe di, po nejse, veç vazhdoni ju, po. Inshallah lun ata avancohen futbolli femra po, Është kënaqësi si mësuesi kur i mëson nxënësit dhe nxënësit kur kanë sukses edhe ajo është një lloj kënaqësie. Unë ju uroj sukses sinqerisht, amo mi hek stupsat e top e ato kur të lujnë futboll mi hek stupsat. Ja, Që ka mundësi? Kënaqësia më e madhe është futbolli femra, po ç'a me bë? Sa ta mërmenja? Dhurata dhe Gresa, ishin konë futbolliste të mira. Vallaj, teshat Dhurata i paska bash për futboll. Dhurata të japi zemra eme një par kule? Edhe ty edhe Bleros një par kule, zemra me dal, ma in ma shmek me dal njeri, shmek, shmek, shmek. Gresa garant nuk e ka pa nona vet kur ka dalë qështu se se kish lanë me dalë kur njetë. Dhurata desh poshtë për miro me kom. E ajo desh nalt miro me kry trupit. A ka muzikë? Te pat më naj po dikur. Një ba fet ma, po dihet. A boj me ditë ku është futbolli i femnave zemra jeme? Po... Më falë që pinoj syzat, më falë. Jo, jo, vetëm orë nënë. Futbolli i femnave që dy... Pe di që është në fushë, dikon po ku? Jo, jo. Më falë. Ne ke, që dy vite kemi po. ligën e femrave, e femrave që funksionon Dhe janë Po ligën të nejtë të shpia gratë gjithë ditën e gatë për bani liga, mo bre po jo, jo, zotën. Jo, do të me po zotën. Jo, jo, do të me përcjell edhe është liga e femnave në mënyrë të organizuar që organizohet nga Federata e Futbollit të Kosovës. E me kanë po lujnë ato me gratë me gratë.